Ju përshëndes miqtë të emisionit Sportmania, mirë se vini në televizionin Shenja me edicionin radhës të kësaj përmbledhje sportive. Kësaj radhe jo me elitën e futbollit vendor apo në një sport tjetër, thjesht jemi në pauzën ndërkombëtare të kampionateve vendore për shkak të ndeshjeve eliminatore për Kupën e Botës Katar 2022. Përfaqësuesja e Maqedonisë ka mbyllur ciklin eliminator historik më të mirin në historinë e futbollit vendor dhe pas kualifikimit në Euro 2020 vjen vendi i dytë në grupin më njëherë pas përfaqësueses lidere që është Gjermania natyrisht dhe vendi i dytë nënkupton që Maqedonia për herë të parë do të jetë në balotazh për kualifikim në kampionatin botëror. Larg kualifikimit sigurisht se ka edhe dy ndeshje të vështira, por që është rezultati më i madh është dhe për këtë sigurisht do të diskutojmë pa na shkaluar edhe Kosovën dhe Shqipërinë që kanë mbyllur ciklet e tyre, me Maqedoninë që fitoi fillimisht 0-5 Armeninë në Yerevan, më pas mbrëm ka mundur edhe Islandën me shifrat 3-1 ajo fitore vendimtare. Ertan Demiri, një mik i Sportmanias, sonte këtu. Mirëmbrëma Ertan, mirëseve. Mirëmbrëma. Përsëri them, është kënaqësi të jem mysafir yt. Besoj që do kalojmë momente të mira. Sigurisht, bukur për të folur për gjëra historike. Mustafa Ademi, kolegu nga Radio Televizioni Maqedonisë, redaktor i sportit, për qenë korrekt, mirëmbrëma Mustafa. Mirëmbrëma Fatan, kënaqësi edhe për mua të jem këtu në këtë emision, por edhe në këtë shoqëri. Pa, kënaqësi më shumë është për mua sepse e keni dëgjuar atë last call edhe kur të bie VIP i bie bingo. Ka mbetur një bilet, do të marr çmimin më të lirë sepse kush do e marr, mos e lëm zbrazur, por kur vjen Cristiano Ronaldo, shembull ose Messi, e mirë për mua, prandaj ju falenderoj sepse natyrisht duke parë rrethanat, dua ta them publikisht, jeni thirrur në moment fundit, kushtimisht thën 3 orë para incizimit të këtij emisioni, prandaj në emër të Sportmanias ju falenderoj të dyve për gatishmëri. Po kur është pyetja për sport, kur është pyetja për debate sportive, ne jemi këtu 24/7. E bëjmë edhe në rrugë një emision nëse ka nevojë. Vetëm trego. Vetëm të ketë kamera. Kamera. Po tash kamerat ne kemi me vete, ke parë gazetarët vetëm nga një ashtu mbar që mban telefonin, celularin dhe gjithçka është okay. Erdan, një periudhë interesante. Ti ke luajtur futboll, ke fituar titull, ke bërë transferime, ke vuajtur për të luajtur në ekipin përfaqësues sepse kohrat ishin ndryshe. Tashi meritojnë ndjemat, natyrisht, por duke që kanë ndryshuar kohrat dhe më këtë, fatmirësisht, kanë ndryshuar edhe rezultatet. E bukur për jetuar në këtë kohë që nuk është se ka përvuar dikush nga Maqedonia ndë njerë. Sinqerisht, ndjemi krenar me gjitha të gjemë që janë në këtë përfaqësuese, me ato paraqite që janë duke i bërë, në bëjnë, të shpresojmë se po vinë kohra më të mira për futbolistët, veçanisht për ata shqiptarë, na kujtohet koha kur tafoja bashkë me ty, me plot gazetar, kur haheshim me seleksionuesit siç ishte Katanesi, tjetri, tjetri. Nuk ju fusnim në kombëtare dhe nuk ju fusnim, në përfaqësuese them. Bile kundërta ishte, sa më shumë që kërkonit ju, atë më shumë i kapte inati, edhe debatet zhvilloheshin me vite të tëra, kështu që për neve atëherë ishte utopi, them. Prej 23 katalojtarve ishte vetëm një. Edhe ai shpesh ishte ose i 19-ti ose nuk futeshte fare në kombëtare. Dhe ajo me siguri që kush është në botën e futbollit e din që na ka penguar edhe për zhvillimin ton ose për realizimin e disa transferimeve shumë më të mira nga se ato që i kemi bë. Por ne jemi falënderues Zotit për gjithçka që na ka dhënë deri tani dhe shohim përpara. Shofim në mënyra tjera si të zhvillohet futbolit, si të zhvillohen këta djemë. Dhe ato i uroj dhe ju dishuroj shumë suksese që në përmjet kombëtarës tonë t'i shprejnë, t'i tregojnë botës se në Maqedonin e Veriut ka lehtar si që është Enisi, ka lehtar si që është Alioski, si që është Totre, që janë një perspektiv e madhe dhe në përmjet kombëtarës ato të realizojnë, bëjnë transferime shumë më të mëdha. Pra shi se ato i meritojnë. Do zotë dhe ashtu shkën gjërat, Tafo, e bugur për të jetuar në këtë ko, kemi shkruar shumë bashkë për përfaqësuese të tjera, kemi shkruar edhe për të vendit, por kemi shkruar se jemi në vend 5, apo në vend 6, apo mbyllet edhe një cikl tjetër i dështuar. U 2017-21 në Poloni, 2020-ën aja në Europianin e Shpërndar në më shumë qytete, dhe tash, vendi i dytë nuk është rasti dhe
gjërat shkojnë paralel, ca ndryshime ndodhin bashkë me sukseset dhe këtu kemi pse të jemi krenar realisht, edhe pse unë gjithmonë e them, ka vend edhe për kritika, ka vend edhe shumë për të përmirësuar. Step by step ndoshta Faton e përshkruan më së miri këtë ecuri pozitive që e ka përfaqësuar se mashtonis veriu, domethënë nuk bëhet një hap për një moment gjigant, por bëhet gjithçka hap pas hapi. E cek e shumë mirë ti, ndoshta fillimi i gjithë këtij rrugtimi shumë të suksesshëm është ai plasman në Euro U21 vitit 2017 dhe çfarë atëherë përfaqësuesja e mashtonis së veriu është duke vazhduar me një ecuri shumë pozitive. Para se gjithashtu dua të inkurajoj dhe të uroj kushtimisht kryesinë e Federatës Futbollit për një veprim të jashtëzakonshëm që e ka bërë sipas meje, pas mbylljes të kampionatit evropian në një moment shumë të vështirë, ndoshta ertan do të pajtohesh, kur Igor Angelovski u dinte që më nuk do të jetë prijes i kësaj përfaqësuese, vendosja e Blago Emilevski të jetë prijes i këtij reprezentacioni dhe ndoshta veprim më të mirë nuk ka mundur të bëjë as vet presidenti, po as edhe i gjithë stafi udhëheqës i Federatës Futbollit Maqedonisë së Veriut, pasi që Blago Emilevski sipas meje ishte i vetmi që mund ta çonte përpara këtë reprezentacion. Ndoshta mund të vinin emra shumë të mëdhenj të kaluarën që Ceko Ertani, si Seco Katanes, Zon Top, Benjamin Tosha kanë kaluar nga radhët e përfaqësuese të Maqedonisë së Veriut, por megjithatë ata nuk e kanë njohur brumin që e kanë patur për të luajtur. Blago Emilevski është personi që e njeh më së miri, ndoshta 90% të këtyre futbollistëve të kësaj gjenerate dhe për atë edhe po vazhdohet me sukses. Dora në zemër pak më kam një nostalgji për ato vitet 2000 kur u mundoheshim me çdo kush nisi gazetar të ndihmojmë apo të bëjmë diçka që mundemi në kuadër të mundësive tona që edhe futbollistët si Ertani që padyshim e kanë merituar të jenë pjesë e reprezentacionit, por me çdo të kësaj herë e shohim që për shembull një Nur Totre me paraqitje të mira dhe pozitive në kampionatin shqiptar, një Valonet Hemi edhe pse luan në ligën e dytë të kampionatit turk me paraqitje të mira pozitive, e merr ftesën dhe luan dhe para se gjithash këtu në këtë reprezentacion tash luajnë ata që janë standard në ekipet e tyre dhe janë më të mirë. E jo si në të kaluarën, kur futbolisti Ertani luanin edhe në kampionate elitare në Belgje, në Lokeren dhe të tjerë, dhe vinin luanin futbolistët cilët në skuadrat e tyre ishin si turist vetëm. Kanë qenë në rezerva, brenda gjithë sezonit kanë luajtur ndoshta 5-10 ndeshje, dhe nuk kanë luajtur futbolist si Ertani, si Arbeni, si Nderimi. Të ndërpres të zdi atë kujto, ka pas futbolist atër 6 mujt pa ekip. Pa ekip edhe ka luajtur në repstacion dhe nuk ka mundur të luaj Ertani që me Rabotniçkin ishin thuaj se në pranë në eliminimit Boltonit. Bektari ishte me neve në kafeni, aty shkun të dje ka pas paraqitje, këtë ka lidhë 70 minuta. Po. Nuk kishte interneti atë. Nuk ka çim ka. Ju duhet të besoni një gënjeshtër, po, ta hani. Ai ishte aty dhe popullata s'kishin informata. U pa të bën një 10-15 vete aty edhe 10 vite me të. Mirë, të kaluar. Dhe para të ishte ram deri në vendin e 170 mos gabofsh aty. Nuk ka asgjë rastësisht. Në rangimin e FIFA. Kjo është siç tha edhe Tafa, kjo është krejtësisht një botë tjetër. Do luajnë ata që meritojnë, ata që kanë ekip, që luajnë ekipin e tyre. Pa marr parasysh janë më të mirë në ekipet e tyre. Pa marr parasysh. Bile edhe në Maqedoninë, nëse dikush kërcen mbi të gjithëve, pse mos më marrin kombëtare. Po për momentin është liga pak. Në këtë kushte do luante tam Demiri, do kish shans të luaj për Maqedoninë. Besoj 18 që do isha. Më mirë se asaj kohe po. Nuk mund të flas për veten, po besoj që mirë, do ish ndërim në Xhipi, Ardian Nuhiu, Arben Nuhiu. Nebi Mustafi. Besoj që po, pa dyshim. Ka pas potencial sa të dush. Rishte Jankov, për shembol, është në komptare që luan në Rabotniçki në bronë. Suat Zenderi me vitet tëra ka qenë portieri binë që më i mirë në shtetë dhe edhe jashtë, thuaj se nuk ka luaj tërë fare. Bërë në Mullau, për në Bërë në Mullau, ka patur shumë me emra. Asë që në ftu, edhe ajo ka qenë indikator direkt, që nuk kanë bo transferime jashtë a vendit. Se pyetja e parë që na u bënte kur ishim ne ose kur ulishim jashtë, luam për kombëtare apo nuk luam? Tani, natyrisht merita është tek cilësia e punës që bëhet te djemt. Por këta djemt duhet t'ia dinë dikujt tjetër që kanë ndryshuar kohrat apo thjesht është krejt rastësi? Rastësi nuk ka. Veçanërisht futboll, rastësi mund të jetë një gjuajtje ndonjëherë në ndonjë ndeshje. Por rastësi nuk ka. Duhet kur po flasim respektohet për prej kreu deri te njeriu i fundit që merret me këtë punë. Deri te ekonomi. Ata e kanë krijuar një atmosferë që ata që meritojnë, ata duhet lënë. Futbollistët duhet ta bëjnë punën e vet. Ata anësh duhet ta bëjnë punën e vet dhe rezultati nuk do vënoj. Mbrëm kisha një lidhje, duhet lidhem me këtë që thot Tafa, por nga ti Ertan dua një përgjigje. Kisha një lidhje direkte me kolegët nga Shqipëria dhe më pyesin
keni provuar me, keni menduar të provoni me trajnerët tuaj, ndoshta i pak informuar gazetarit, them, por kemi patur ne edhe përmenda bash Benjamin Toshak, që ishte trajneri Real Madrid. Central që ka qenë. Po, Santos, Catanese. I them, kemi provuar, por ç'është kjo pyetje tani kur ne me dy trajner nga vendi kapim tre rezultate historike, dy europiane, Unës të një dhe A dhe një vend i dytë. Diçka për cilën vuan Shqipëria dhe Kosova, aq vështirë kanë ta kuptojnë që jamur një kufi në ndanë dhe pse po insistojmë, unë do kësha qëtur me kokën në murë. Në të një dhema, ati është derë, ati provon dalësh këtu. Do thesh kokën. Është duke thyrë kokën Shqipëria dhe Kosova, sepse do flasim më vonë për ta. Është një fenomen të këtra njërët se i kom pa edhe ato në Shqipëri, i kom pa edhe ato në Kosovë, edhe i njofë këta në Maqedoni. Tra njërët në Maqedoni duan të edukohen. Nuk kanë komplekse, duan të mësojnë, kanë mësuar nga më të mirët, i qasin punës me seriozitet, nuk kanë mendje madhësi. Edhe duan të punojnë. Kurse, Shqipëri, atat vendit kanë mbetur aty, ka afër 2-3 dekada, dhe vetëm sillen, asë njëri nga ata nuk shkoj dikun të jashtë bëhe një karierë sportive. Erdhen derin Kosovë, erdhen derin Maqedoni dhe u këthin shumë shpejt. Kurse ti ketër njerën nga Maqedonia që me vitet tëra kanë bërë punë si trajner edhe jashtë a vendit. Kohën e Jugoslavisë ato kanë mësuar nga më të mirët, si futbolist ato kanë pasë trajnera botëror. Dhe vazhdojnë ato që jenë inovativ, që jenë rjedha me të reja të futbolit, ndjekin kurset të ndryshme, dhe kjo është një ndër arsyet që kemi sukses me trajnera tonë. Kurse fatkeqësisht i kum pa edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, ato nuk disi kanë mbetur 10 apo 20 vite mbrapa. Duket të një gabim që e bën një skuadër këtu të vendi, apo më shumë skuadra të vendi jon, po i përcjell edhe Federatën Shqiptare të Futbollit të Kosovës ndavo, sikur edhe kur e kërkojnë atë emrin, qoftë edhe kur kërkojnë shqiptar, disi janë të kompleksuar me faktin që e duam një emër. Përmendet për shembull, me çdo respekt, Besnik Hasi, përmendet në Kosovë Adrian Kozniku. Përmendën, domethënë, sikur nuk i besojnë një gjë, unë do të shkoj Mileskin do shtatë. Unë do shikoj tafon dhe do më bind puna e tij dhe do i besoj. Do të kërkoj një gjithmonë aj. Ti s'do të jesh në radio televizionin e Maqedonisë nëse je i mirë, nëse më bind mua. Është kjo një çështje që nuk e mendojnë si duhet dhe mbase po e vuajnë sepse Kosova bërë që bërë një eufori me Çallanc, dhe sot ku është? Dërkohë ajo paraqitja e Shqipërisë, do flasëm në pjesën e dytë, të dhënë që je në vend, s'ke bë asgjë. Thjesht ishte turpruese, qoftë edhe një Angli të mëshirohet mos shënoj gola, sepse pjesën e partë ndodhi një katrahur. Mua më habit personalisht fatë ndoshta më shumë Federata e Futbollit Kosovës, që vazhdojnë të insistoj me, aqë vite e insistoj me faktikisht Bernard Çallanc, marë parasysh që Kosova sipas meje ndoshta ka Ertan ndoshta do të pajtohesh me këtë individualist ndoshta më të mirë edhe se Maqedonia e Veriut. Për shembull, ne ndoshta nuk kemi një futbollist kalibri sulmues si Vedat Muriqi, nuk kemi ndoshta edhe një qendërmbrojtës kalibrit Amir Rahmani që po luan çdo ndeshje nga 90 minuta te Napoli që për momentin thjesht po bën kërdinin në Serie A italiane. Nuk kemi ndoshta edhe një Rashica nga krahët dhe shumë futbollist tjerë të cilët duhet të ndoshta komponuar. E biseduam pak para emisionit, reprezentacionin e Serbisë. Ka shumë yje të mëdhenj, por nuk arriti të plasohet në Euro 2020 me një trajner tjetër. Me ardhjen e Piksi Dragan Stojković, me një herë ky reprezentacion bën thjesht një revolucion brenda vetës, marr parasysh edhe atë që ka jashtë Portugalin. Edhe atë fiton Portugalin në Portugali në një ndeshje ku portugezëve u mjafton edhe rezultati i barabartë. Kështu që duket marr disa veprime pak më ndryshe, kanë përshtypjen edhe Federata e Futbollit Kosovës, edhe ajo e Shqipërisë, Shqipëria mua personalisht më habit fakti që vazhdon beson te një Edi Reha, e kam thënë ndoshta edhe vitin e kaluar në këtë emision, tashmë 76 vjeç. Tash nuk e di nëse ka ndonjë seleksionues eventualisht më të moshuar në të gjitha reprezentacionet botërore. 76 vjeç, jam i mendimit që ai duhet të jetë më në shtëpi, nëse ka një pambesa dhe vazhdon. Ishte ai botëror një që nuk mundesh të. Nëse nuk ka bën botëror, ka qenë më i moshuari tash në Euro, ka qenë më i moshuari Şenol Güneş i Turqisë 68 vjeç. Jo, në botëror kish një rast mirë, nuk më kujtohet emri që Skopin që mund të trien kam. Nuk më kujtohet personalisht, kështu që mendoj që Edi Rea me 76 vjeç nuk e di më sa ka eventualisht entuziazëm për të. Po tash aty vin probleme tjera që do të flasim pak më vonë si rasti i Brojës. Të shohim pak
Fitore në Macedonisë, mbrëm ndaj Islandës dhe prononcimin e futbolistëve, po saqërisht edhe Esxhan Alioski, ati që hapi rrugën drejt këtij triumfi historik, në lidhje pikërisht me atë që folëm ne këtu, me ndryshimet me gjërat në federatë. Ertan, më thuaj pak si pe ndeshjen mbrëm, por lidhu pak edhe matë me Armeninë, sepse diçka e frikshme ndodhi për Armenët mes javën e kaluar në Jerevan. Këta dy rezultate të regojnë, si që tha edhe Alioski, që kjo këmëtare më duhet të kapet seriozisht. Kapet seriozisht dhe nuk duhet të shohim ajde se me Maqedoninë kemi ndeshjen. Ne e komentuam edhe përpara se të kyçen kamerat se edhe me kombëtarën e Gjermanisë deri në minutën e 50 apo 60 ne ishim rregull. Po pastaj dalja e Ademit u bë edhe ajo një hapësirë u zhvillua. Ato janë kombëtare botërore me super yje. Por kjo kombëtare tregon që ka ide, ka karakter, tani e din çfarë dojnë. Po mirë, po pam rezultatet e Gjermanisë që bëri edhe me tjerët, nuk është se mirë 4-0 nuk mund të jetë. Turp është, mund është, por i mund nga një Gjermani që din t'jap edhe 9 gola dhe 8. Por nuk ke qenë si ma herët, mbrohesh edhe të postosh për seri gola. Po, ma që një adeshtit luje, e provoj fatin, bile një 0 apo 0-0, patëm në edhe raste. Kështë ca tranzicione shumë të mira. Me super kunder sulmet, kishim qenë pakës sulmusin nga Turqia që ishte Jauvić, pat super raste. Kishë bërë edhe asistin, besoj që me 1-0 me Gjermani nuk dhe ishte e njëti më abet. Qartë. Kurse ndjeshjen e mbrëmshme pat dinamik, pat dëshirë, pak intensitet, pak sa dush. Trajkovski bënd të gjdojare nga krahët, sulmin. Te pritës, Elifi bënd të 1-1 gjdojare lojtarë më tepër, Bardhi kontrolon të Musliu mbrapa me Velkovski në ishin komandantë. Më thonë, gjitha repartet funksionojnë ashtu. Edhe një qetësi admiruese. Qetësi, vetbesim sa dush, trajneri e bante presionin e dur nga bankina, pat 2-3 herë në rezultati kur ishte i afërt, i qortoi edhe disa lojtarë. Kjo kur bëhet në kombëtare, kjo kur bëhet në ekip, kur dihet raporti trajner, lojtar, kur dihet autoriteti, kur ta ken respektin ato, që duhet bëhen. Ne kemi qenë dëshmitar se ka pasur të ndeshje kur edhe lojtarët janë tallë. Publiku ka fishkulluar. Kurse tani, gjitha, më thonë, publiku e respekton kur lojtari jep më të mirën. Kurse tani ke kombëtarët kompletuar. Besoj që edhe Tafaja tha para pak para, duhet edhe të kemi edhe bankina të forcohet, që të bëjmë tamam kombëtarët. Shtot konkurenca. Se shumica janë lojtarë tri, këto do i kesh edhe disa cikle me radhë. A më e bukur gjithë kësaj është ajo. Se po ndërtohet një ekip nuk i ke më në fund. Kristosi Katarin nuk shuar ishte gjenë se nuk gaboj. E vërtet është. Katari nuk është stacioni i fundit i këtyre. Ndështë është një ndër pikë synimet, po atër në përmet Katarit shpresojmë të arim atje. Po mbajtën formën ka 29 vjetë ka Alioski. Ti vetëm Alioski në kënë një ndër më të moshuarit e ke akoma të themë. I ke edhe 4-5 vitet Alioski që do japë kontribut. A që të flasim për lojtarë si Churlinov, këta që vinë këta tre që... Në tani është kombëtari e Maqedonisë luajnë edhe lojtarët në ekipe edhe në kampionate cilësore. Të flasim realisht. Ta, serios. Në Shalke është Churlinov. Enis Bardhi luajnë kundër Realit, kundër Barcelonës, kundër... Edhe ajo, këtë ndeshje ati i vinë si... Lutë, sezonin e shkuar, largohej Alioski nga Maqedonia për të luajtur me Chelsea, me United, me City, Liverpool. Imagino atë ritëm edhe ritmin e që kemi pas... Tani, a biteshim si luar në 7 ditë 3 ndeshje pas një problem, vrapon mbi 11 km. Gjdo ndeshje. Ajo është e mira, neve nuk në u bo qefi që ajnë iku në Arabit, të jemi drejtan. Për arsye se ne kishim një arsye shumë matë madhe për të pa Premier Ligën. Po ato janë idejt ati, ka vendosur sa i tjetë ajo ashtu. Qartë. Por liga e Anglisë me ligën e atyre nuk krasohet. Po kjo kombëtare është, them edhe njerë, të rumbullaksoj është shumë e pasur dhe me një perspektivë madhe. E përmendëm Premier Ligën se si respektohet dhe sa impakt ka lënë Gjani Alioski atje, rastisht ka ndodhur mbrëm, por të shohim materialin në vazhdim. Oh. Mm, bebe.
klasë, edukate dhe shembul si respektohet i shoku i skuadrës në mbrëmë është manifestuar nga portieri përfaqësuesës U21 të Francës Ilan Meslier. Numri 1 i portës e skuadrës angleze Leeds United, mbrëm ka pritur në hyrje të hotelit në Shkupa rritjen e përfaqësuesës së Maqedonisë së Veriut për të uruar dhe përshëndetur i shokun e skuadrës Esjan Alioskin. Ekipi përfaqësues i vendit pas fitores së mbrëmshme 3-1 ndaj Islandës siguroi vendin e dytë në grup dhe pjesëmarrje historike në balotazh për kualifikim në kampionatin botror Katar 2022. Ndërkohë përfaqësuesja e moshave deri në 21 vjeç e Francës qëndron në vendin ton për takimin e të martës me shpresat e Maqedonisë dhe Ilan Meslier ka përfituar nga rasti që qëndron në të njëjtin hotel dhe i doli në pritje të Alioskit për të uruar për suksesin e madh. Duke ditur se pas 4 viteve të Leeds United, Alioski ka të veru largua drejt Arabisë Saudite të skuadra e Al Ahlit. Dyshja kanë shfrytzuar takime për të qëndruar orë të tëra bashk e duke folë për gjithë shka rrëth tyre. Jeta personale, situatat të Leeds United, miqët e përbashkët, tifozeria, rezultatet, adaptimi i gjanit me jetën në Arabinë Saudite, futbolli atjeshëm, ekipët përfaqësuese respektive dhe shumë gjërat të tjera kanë folur mes tyre Alioski e Meslier, të cilët përfunduan takimin e tyre në mesnat. Gjani i njohur për batutat e ti gjithë një gjenë shpikje për të relaksuar situatën, dërsa duke njoftuar francezin me tradita tona nuk lapa jo ofruar edhe një çaj. Nuk kanë munguar edhe fotografite për bashkëta, të cilët shpejt janë bërë virale dhe kanë përfunduar në mediat britanike të ndikuara edhe nga një postim i Leeds United që nuk lem pa përmendur takimin e portierit të tyre me ish numrin 10 të kësaj skuadre. Reprezentuesi Francës, njëshi Leeds United, të del poshtë të pret një reprezentues të Maqedonisë. Tregojnë dy gjëra, edhe kora ndryshojnë të ne dhe Alioski ka lënë impakt atje. Po, kishte qenë djali keq, ai do e fshinte të bilas, nuk dhe përshëndetja. Po, është shumë e vështirë që mos të duhash Alioski. Vetë si... është unik. Mik, i dashur, pozitiv, profesionist, e shef edhe në reagime ndaj futbolistëve, edhe në fush. Asë njëra i nuk qërtan, gjdo herë për kra, e jep maksimum në gjdo ndeshje, dhe kjo vërrejet, si nga tribuna, ashtu nga bashkëlitarë dhe ku do që shkanë. Vetë ishim prezent vje faton në preskonferencë, të ishe duke u thejshë preskonferencët me Stefan Ristovskin, dhe momenti kur u fut Gjani prej mbrapa në derë, ndaloj për një moment preskonferencët, gjithë në gazetarë duke qeshu. Mjafton vetëm ndalimi i Gjanit aty në preskonferencë dhe shfaqet me njëherë shfaqet pozitiviteti. Aty, kështu që, pa dyshim, ai është ndoshta jo lideri plot kështu në fush, ndoshta ka dhe futbolist që bëjnë më shumë dallim si Elifi apo si Enisi, por mezatë po, është Gjani ndoshta ai që çdo herë bën atë dallimin, ndoshta jo vetëm në fush, por që e bën edhe atmosferën dhe të gjitha në ekip, por edhe jashtë i, kështu që me të vërtetë ky reprezentacion, ky grup ka një kompaktësi të cilën nuk e kanë patur reprezentacionet e kaluara dhe fal gjithë kësaj po vinë edhe jo rastisht gjithë këto rezultate të cilat unë personalisht para 50 viteve asë nëndër nuk kam mund të isha, dhe kam qenë pesimist që Maqedonia mund të arrijë ka shumë mbrenda një periudhë relativisht ka shkush. Edhe nëse do e kështë menduar, se rastisht mund bëhet, jo se do këtë vazhdimësi. Po, një herë u bëdhe, si kur Shqipëria reali, Shqipëria e bëri dhe tashmë nuk është askund. Nuk mund të themi askund, por me zatë vëna. Se bëri kështë si Maqedonia. Po. Ndërkohë, për mos të lënë të Alioski, vetëm nuk ishte ky lajm që bëmë më pres konferenca, pjesa zbavitse e tij, ajo ai faktikisht e hapi okay. Me një super gol mbrëm ndeshjen dhe i dha në fakt kahje drejt fitores dhe mos harrojmë edhe ishte shumë minuta të hershme. Edhe goli i dytë ishte pikrisht ai që po gjuhet. Dy goditi po to. Goditi dhe Elifit i mbeti e zhbllokoi rezultatin me kohë, reagoi në një gol shumë bukur dhe ishte vendimtar mbrëm. Realisht po. Por ndeshja ndërlidhet me tafën, nëse ti e ke çveshtorën rregull, atmosfera e tha është e shkëlqyeshme. Atëherë edhe në fushë janë rregull, kurse këta çuna e bëjnë edhe gjyqtarën që të jetë me pozitivitet, me shaka, me profesionalizëm. I shoh edhe postimet e kur ka ditëlindje, kur ka atë, gjithë janë bashkuar. Dhe kjo është ndoshta një ndër arsyet që në këtë kombëtare ka edhe rezultate shumë pozitive. Ndër arsyet kryesore sipas meje padyshim. Nuk ka më dallime, nuk ka më asgjë thjesht. E tha dhe kapiteni mbrëm, vërtet një paraqitje. Deklarata për mua ndër deklaratat më bindse, nuk e di erta nëse do të thonë. Më sinqerta po. Po. Kohëve të fundit, kohëve të fundit nuk ka shqiptar, nuk ka maqedon, nuk ka bardh, nuk ka xhi, te nash veshtore jemi krejt. Po, ata si duket janë lodhë dhe ato sportistat janë lodhë dhe populli është lodh nga këta
duke shikuar nga mbrapa, gjithë duan të kenë jetë rasme. Manchester duke bisedu, ditën e njëjtë ndodhi fitoria, apo me Armenin 5-0, dhe atë ditë ndodhen edhe disa probleme tjera politike, jashtë fushës. Dhe kur isha duke bisedu sot në mëngjes me redaktorin tim të, që është i redaksisë informative, që redaksia sportit bijem në natë, Fatosi më thotë, si disa media e quanin ditë shumë e keqe për Maqedonin, kur ne faktikisht në futbol fituan 5-0. Dhe i futbol, eventualisht, ajo fitore në bërit të harojmë gjithë ato probleme apo të razira tjera të cilat për fatin tonë jo të mirë, po ndodhin paka shumë në politikë, kështu që futbol, pa dyshim futbolit. Unë them, falë të afo, shpesh bisedojmë me Ertanin, po edhe me ty që është në mungesës debateve, emisioneve, gjëra, kemi edhe në ata problemet e veta, por sa të bekuar jemi që smerim e politikë. Po flas personalisht, po Ertani jo dhe Ashkolli jo, por si do të po flas Ertani është rrugës. Unë i di tani kumsua botën, kumsua edhe botën e politikës, po nuk them asnjëherë që jam politikan edhe nuk jam politikan. Po jo, ti s'dulesh me mua kur në tavolin si politikan. Fatkeqësisht nëpërmjet politikës duhet të arrish gjithçka në këtë shtetin ton politik. Po fol me çipin e sportistit. Jemi të bekuar. Politika i ka fund hundët gjithkund dhe ideja ime që të largohet politika nga institucionet sportive, arsimore, shëndetësi, nuk e ka vendi politika aty të folë realisht. Sporti du t'i apim një shtytje. Unë s'di politikë, po unë kam shumë për të folur edhe për këtë pjesë politikës, të cilën du të bëjmë emision tjetër. Po emision tjetër, tem, maset e tafat jemi të fituar të dy, jo këtu ku jam unë vëndas, dhe shpesh e kam thënë me miq, po ja po e them edhe publikisht. Din që është gabimi i zdje mund të quaj qeveria, nuk di, është prishur qeveria apo jo? Jo. Okej, gabim ishtë që gjdo kund, edhe në Portugali, X është, edhe në Portugali, përzihet politika, por instalon njërzit tu dhe jo direkt, unë do bëj politikë, dhe këtu është fitoria e madhe e Mohamed Sidinit, dhe natyrisht edhe rezultatet gjërat, po të shosh si funksionojnë gjërat, atë që tha Ristovski, atë që thotë, Gjani, atë që thot presidenti, atë që ndodh brënda grupit, prandaj jemi këtu ku jemi dhe cilat janë shanset e Maqedonisë në balotazh? E pam renditjen e kombëtarët që janë aty, me të vërtetë janë super kombëtarë dhe është rruga shumë e vështirë, se duhet dy kombëtarë të eliminosh për të shkuar në Katar, po futbolli është aq i bukur sa që sjell surprizë çdo herë. Nëse vazhdojmë këtë ritëm, ngritim edhe pak të kemi fat. Pse jo edhe mos t'i kalim këta kombëtare? Është një ëndër për secilin, jo vetëm për futbollistët, por gjithë njerëzit që jetojnë në këtë vend, të shkojmë në Katar dhe ta shijojmë edhe atë. Një dështim eventual nuk do të jetë dështim për Maqedoninë. Kjo arritje është deri tani sipas mirë, balotazhi është super arritje. Jo, Maqedonia edhe të humbiste, edhe mos fitonte mbrëm, kishte marr pikë më shumë pikë në historinë. Presionin më nuk e kanë. Tani çat marrësh është ekstra plus e ke. Plus që i shtuan vetës ata, edhe unë personalisht, Kosova, po flasin ndeshje, Gjorgjia, përvoja nga Europiani, dhe tashi Armeni, Islandë, një ndeshje finale, dalë nga dalë të lojtarë, po i shtojnë edhe një bagazh vetë vetës, për një jasim brëm që fitoj, ishtë një finale, Portugali-Sërbi, a ishtë karakterë që quhet, dhe të kalosh këta provime, dalë nga dalë po të rëgon që përveç talentit, cilësis, punës në federat, lojtarët pasurohen me një gjë që vetëm tjertan ke luajtur dhe din se sa do me thënë së është në këso ndeshje, dhe ndoshta ishtë vendimtare që Maqedonia fitoj edhe Kosovën edhe Gjorgjin, sepse aso kohë kishtë lojtarë edhe me provoj. Gjithë këta që i numërojë janë elemente përkrahase për pas një rezultat pozitiv. Tani lojtarët në kokën e tyre janë qetë, këmbët e tyre janë duke bëhë super ndeshje, janë duke hyjë në histori, presionin tani e kanë anësh, të vetë mund t'ju shkruhet emri me shkronja tarta, si që thuhet. E kapin një kampionat botëror dhe çmimi se cilin nga të edhe atë nuk duhet haruar. Çmimi do ju dy fishohet apo tre fishohet. Por fundi do ju shkruhet në CV, kam luajtur në një kampionat botëror. Ti ke lojtar shumë dhe i botëror që nuk e kanë shijuar atë eveniment. Dhe unë e duhet e pjesën time në Europian. Ti ke qenë një ndërlojtarët kryqë që atëherë. Ta fo. E vështirë, faton, e cekë. Në the më herët ato, ishe më i përgatitur në pjesën e kalkulimeve, ende nuk është asoj definitive, jepi pak mundësi cilët janë
Unë e thash fatën edhe në shkrim. Je pak lajme në TV Shenja, valla. Po. Jam i kënaqur atje ku punoj, por si do të qof këtu si mik i yti padyshim. Unë edhe në shkrimin tim domethënë sa të bën atë që e thash në fund që është e vështirë, por jo edhe pamundur. Rrugtimi faktikisht për plasman në Euro 2000 në botrorin Katar 2022. Tash domethënë formohen 3 grupe me nga 4 kombëtare, me duele gjysmëfinale dhe finale ku vetëm 3 kombëtare do të vazhdojnë tutje, kështu që prej 12 reprezentacioneve që mbeten kushtimisht në balotash, 3 përfaqësuese që jetojnë më të mira do të vazhdojnë tutje. Është e qartë thuajse edhe 99% e sigurt që ne ndeshjen e parë do ta luajmë si mysafir me 24 ose 25 mars të vitit të ardhshëm. Edhe atë ndaj tash për tash reprezentacioneve si Portugalia, Rusia, Zvicra, Suedia, Polonia dhe Wales-i që janë aktualisht në atë grup si Bartës, dhe Bartësit të ndeshjen e parë me siguri do ta luajnë në shtëpi, ndërsa mund të ndodhë që në rast se fitojmë në gjysmëfinale, ndeshjen finale ta zhvillojmë në Shkup, në terrenin ton, gjithnjë fal shortit që të hidhet pas 2 javësh apo me 26 nëntor, e ku do të vendoset gjithçka faktikisht rreth këtij udhëtimi. Pritet që edhe sot dhe nesër të zhvillohen ndeshjet e fundit eliminatore dhe më pas të dihen të gjitha reprezentacionet që të luajnë në ndeshjet e balotazhit. E them edhe një herë ashtu siç e thash në fillim, është e vështirë, por jo e pamundur, ndonëse vështirësi mund të ketë shumë të mëdha fal asaj që edhe Portugalia tashmë është gjetur në ndeshjet e balotazhit. Ndoshta me një Serbi, edhe pse do të ishte vështirë, do të ishte pak më lehtë. Portugalia, Polonia, Zvicra, mos të harrojmë gjithë këto reprezentacione janë të kalibrit apo nivelit shumë të lartë. Edhe Rusia që unë po shtendjen nga Kroacia në mënyrë të pafat, edhe Suedia me Ibrahimovicin e kthyer, dhe tash për tash edhe reprezentacioni i Wales-it me Gareth Bale-in është në atë pozitë të 6 apo të fundit që mundëson në sazhë tjetër përparsinë e terenit Nikoçir në ndeshjet e para të muajit mars. Pra duhet fillimisht të fitohet një ndeshje 100% si mysafir një reprezentacion dhe me një herë pas 4 ditësh eventualisht edhe si Nikoçir apo ndoshta prap si mysafir dhe të shkohet në Katar. Tash i ke hyrë kësaj valle. Shtrëngohet dhe bën. Por jam i mendimit që e tha Ertani atë, domethënë sipas meje ndoshta kulmi i këtij reprezentacioni është ky. Ky është sukses shumë i madh. Unë këtë sukses e krahasoj me atë të Blago Amilevskit dhe futbollistëve të tij të U21-shit vitin 2017 kur eliminuan Francën dhe u plasuan në Euro 2020, në Euro 2017. Dora në zemër, në Euro 2020 shkuam nga një rrugë shumë e lehtë. Po të mund mos ishte Liga e Kombeve, vështirë se do të mundeshim ne të luajmë. Po mirë, ky vend i dytë tregon që s'ka rasti. Atëherë ndoshta s'ka rasti, por mezatë vazhdimi është shumë i mirë fatën. Vazhdimi domethënë janë bërë hapa, tutje janë bërë hapa pozitive dhe nuk është ngecur eventualisht. Super vështirë, po, me gjithë këtë që tha Mustafa, por Ertan nga gjithë këto Portugali, Rusi, Zvicër, Suedi, Poloni, Wales, asnjëra s'më duket më fort se Gjermania, që në një ndeshje Maqedonia ja arriti një herë ta befasoi. Domethënë ka ku lidhesh për të shpresuar, pa ndruar dhe pa fluturuar me shpesë. Ndoshta më e fortë nga këto është Zvicra. Kusht me paraqitje në fush. Sepse dhe Zvicra mund mos jetë aty, mund të jetë Italia. Po lidhemi nga rezultatet, tashi nëse do ishte. Ndihem që ndryshe është një Portugali me Cristiano Ronaldo, por nëse një Portugali që mbundet mbrëm nga Serbia dhe një Serbi që ndoshta jep sinjale të forta, më mirë Portugalia derisa sa Serbia. Edhe do luash me Ronaldo dhe po mundet s'do jetë fundi i botës. Pra, përsëri presioni nuk e ke. Jo. Janë të liruar për presionin. Futesh fushë, bën më të mirën dhe futbolli është. Në Serbinë janë tjera situata. Do ishte do i bëj dëm edhe rajonit. Shumë do ishte nuk e kisha dashur atë ndeshje të them drejtën. Mos ndodh kur. Po. Kurse Zvicra besoi është mirë për tipa litorat. Edhe Gjani i djen intervistën me Tomi Bashkë thatë se Zvicrën e do. Morë fjalën nga goja e përsëritja edhe më vonë dhe ka motive. Si reklam ose si. Ka pasaportë zvicrëse. Po ai do luaj kundër të vetëve atë. Përsëri. Qartë, ne punë neve shqiptarët Rusinë po është kundër dikujt. Rusinë po është dje. Shumë pa fat me atë autogolin e Kudryashit. Po. Por kroatët ishin atë kërkues që edhe në kushte shumë të vështira. Ui ishte në polut shumë shipat dhe karakteri i tyre mla pa tekst. Bile edhe postova thash karakterin e kroatëve, nëse ne ndjekim, nëse ne duam kombëtaren atë fanellën, se duam futbollin, besoj që do ecim edhe shumë më lart. Mund të themi që vaj karakter ajo kanë gullsif, thjesht ju asolli atë fat që Kudryasha fshën në autogolin. Edhe dalish mua personalisht më befasoi shumë me atë fest.
një nën kampion bote, çanta thjesht kur u plasuan sërish në kampionat botëror. Edhe është njëri. Ai u fut në histori si trajneri më i suksesshëm i Kroacisë. U mbrëm një. Ai njëri ka edhe ekip të vetin. Dhe ka qenë në Dinamo Tiranë. Lek që i fiton, edhe investon. Dhe ka qenë në Dinamo Tiranë trajner para 12 vitesh. E kuptoj. Ju thash mbrëm se kemi takuar gjithë me shumë yje, më ka rastisur të qëndroj mbrëm me atë portierin e Licit dhe të Francës. Interesant ajo fjeshtësia që i karakterizon, edhe ata janë njerëz, edhe ata kanë emocione dhe kur shohim ndonjëherë ata reagimet e tyre, çuditim edhe ne, siç ishte tek e fundit edhe fitoria e Copa Amerikës nga ana e Argentinës, të shohësh një Lionel Messi është një shpërthim emocional sepse secili nga ne ka diçka brenda dhe përmban dhe një moment pëlqet gjithçka dhe ja ku ke një shfaqje të papar, unike. Shqip, ne çdo herë diskutonim edhe me shokun kur po shpesh burrat çajin. Kur jam burri është problem. Po, zakonisht çaja kur ndonjë shok apo ndonjë arrinte një rezultat që unë ja dëshiroja me gjithë zemër atij ose e kundërt ai ish kur humnim ndonjë ndeshje, por dha më të mirën dhe nga emocionet, nga inati kisha këto dy momente. Mbrëmë kam kapur duke qarë në lotë kam kapur babain e Esgjan Alioskit, Sadri Alioskin pas golit, kur gjithë stadiumi po festonte, dhe i them Gjanit, këshu nuk po binde deri sa i kam treguar videon, se nuk qanë, thot asë njëre, nuk ka emocion, dhe rështë... Futbol i sjell ata. Qashë, prandaj është magjik. Mirë, e lëm me kaq, do jetë vështirë, do shohim kundërshtarin, do flasim në të tjera emisione, një ndërprerje të shkurt publicitare për të rikthyr të flasim në pjesën e dytë pak minuta për Shqipërinë dhe Kosovën, dyshi gjeta të kundërta. Kjo e Maqedonisë shkon ka pozitivja, fatkeqësisht Shqipëria dhe Kosova do duhet të flasim me tone negative më njëherë pas reklamave. Rikthehemi në pjesën e dytë të emisionit Sport Mania këtu në televizionin Shenja, Muzafir Ertan Demiri dhe Mustafa Ademi. Kemi folur në pjesën e parë për paraqitjen historike të Maqedonisë së Veriut. Për fat keq kemi parë kontributin e kolegëve të redaksisë sportit, një Shqipëri dëshpëruese me gjithë këto që thot Tafo, kishin fatkeqësinë e dëmtimit dy lojtarëve të rëndësishëm në minutat e para, por natyrisht kur e shohësh një broja të pakënaqur dhe që jo zyrtarisht që nuk do të luaj. Nuk do të luaj. Tashi çka do të shpikuin e nxehtë reja apo Federata Shqiptare apo se kuptoi unë dot. Me vet mosha e tij që komentoi Tafa, domethënë ajo është afër 40 vite trajner. Po sigurisht s'ka ardhur me zorë aty. Ti je i shtridhur si ai limoni. Po them që ai s'ka ardhur me zorë sigurisht. Ka trajnera tri. Derisa e mban dikush ai do të qëndroj. Edhe është një problem si kombëtarja e Shqipërisë, reputacioni prej kampionatit që ishin në Evropian edhe ato mo gjithë shka nuk shkon në regull, probleme. Sigur, nuk po i kontrollon emocionet. Asë se si të menagjohet ajo situatë aty. Pa, ani qa ishte tani, me Panucin, qka ju desha ajo reja. Ajo ishte kulminacioni. Panucci vetë e kemi komentu në, e s'ka qenë trajner vetëm Ligë 2 apo Ligë 3, ti e merë e fut në kombëtare. Çka lidhje ose ka qenë lojtari i famshëm? Kjo nuk është një garanci. Nuk, asnjëherë. Shpesh ndodh bile e kundërta që lojtarët që kanë qenë mesatar ato bëhen trajner. Mbaj edukon. Ose ata që kanë qendruar në pankin, kanë mësuar nga trajner. Po, ato kanë pas mësojnë nga shumë kush edhe i kanë si Mourinho, ka pas punë me 100.000 trajner, s'ka luajt futbollaj. Mirë, dhe Mourinho është temë në vetë. Tash mund të ketë shumë njerëz që do më po e dha Johnsonin për atë një deklaratë, nuk është inovativ. Ka ngjetur tek Interi. Te titulli kampionat, kampion evropian edhe mbaroi aty më brez. Sa dia e kam tinxhuar ti punë, kam dhënë një prononcim publik për të, nuk e di se gjej dot, por para shumë viteve që mbaroi. Po nuk e kontrolloj emocionet për mendimin tim sinqerisht. Do të nuk dua të tingëlloj në nënçmuese, por unë po nuk kontrolloj mendjen e tij. Unë shoh fundin e tij në një fshat portugez në një klinik rehabilitimi psiqike. Sepse prej kur ishte Reali, sikur gjithë atë pjesën e zejes trajnerit e fokusoi te përgatitja psiqike.
lojrat me mediat, gjërat, dhe kjo hante a e prish, deri në një moment. A e prish edhe derbin Barça Real. Po, derbi Barça Real ishte luftë. S'ke ishte futbol. E bërin në shtas Pepen. Sergio Ramos, Pepe, gjithë ata ishin shumë më të ti do ndalë, po një trenjer që hum kontrolën. Ai e përçau kontrolën e Spanjës. Ja fut gishtin në sy trenjerit kundërshtar të ndjerit Villanova. Tito Velano. Unë kam bërë këto analiza çathet dhe fundin e kaq, ç'a ndodh kjo me ai tani është duke marrë, shkon aty, merr 40 milion, shko aty. Shkaput kontratën mas. Afër 100 milion kishte marrë vetëm nga shkaputjet e kontratave. Tash Newcastle-in e kanë synin. Deri thithe sa të mundë. Pas e do kap këto nga Arabia Saudite. Sa të dush, aty ka duket edhe një 3-4 vitet mirë. Edhe mirë, ka bagaj, për lek ka. Po. Ta mam për të qmendur të mri, ta jo pika që themu. Asë njerë s'ka prodhu ndë një futbol të thush. Vetëm e Porto ndë është ta mësë mirë, nëse. Po Porto është vetë vetë ju prodhon. Aty du vetëm ti të radhini. E nga cmoj eto Guardiola duke thënë që... Nuk ka fitu. Kuj ka fituar me Porto dhe kuj tjetëri s'ka fituar me Bayernin. Pa. Por këtë tjetëri përgrumbullon tituj... A i ka bërë revolucion futbol, si pas mi, e Pep Guardiola është... Dhe ta shi janë gjëra që... Kani për tjerët i ka bërë elitar. Po. E me mërës fushorët i ka bërë mbrojtës. Mbahet me elitarët ata i lavdrojnë dhe pinuj. Po PR i marketingi është super. Kosova! Ngjashëm si me punën e Shqipërisë, tafë por në afat më pak më të shkurtër, vuajtjet më të pakta, megjithëse eufori e panevojshme e madhe e krijuar tek kosovarët, problem serioz për mua është kjo. Për mua ndoshta është më mirë faton kjo që po ndodh tash për momentin me Kosovën, shkaku që tash ndoshta fillimisht prej futbollistëve, ndonëse futbollistët janë profesionistë dhe mendoj se mendojnë ashtu, e deri te kolegët tan gazetar sportiv në mediat kosovare, kanë rënë pak për toke dhe e dinë që nuk janë niveli që më ndojë që vasha, janë. Olaj, po, nuk është kjo që ndodhë gjithë ka shumë shpejt, ishte fat në fatkeci ndoshta për Kosovën, a i rukëtimi si kur për ne i hapur nga Liga e Kombeve, erdhen shumë shpejt që prej themelimit kombëtarës në një mundësi që të sigurojnë edhe plasman në kampionat e Europian. Të ndrojnë, sepse mbeti ndër. Dhe më pas që prej zhgënjimit ndaj njësh, vazhdimisht janë duke kushtimisht të nuk fundosur, dhe fundosja me madhe ndodhi kundër Gjorgjisë humbje muajt kaluar, që e solli Kosovën edhe me plasman në pozitën e 5 në këto eliminatore, ndonëse në të kaluarat, nëse nuk apo ishte në vendin e 3, me një herë pas Anglisë dhe Çekisë. Mendoj që fat në fatkeci, kjo për mua është në bazë të asaj që e shoh për reprezentacionin e Kosovës dhe për të gjithë shtetin kosovar, kombëtare nuk e quaj unë as një herë, është vetëm përfaqësuese për mua. Pas kjo jo. Kështu që mendoj se Kosova ka Brumë Ceka dhe në pjesën e parë të misionit lojtarë si Muriqi, si Rashica, si Zeneri, Berisha, Rahmani dhe të tjera, gjithë janë kalibri shumë të lartë, por tash para Agim Ademit dhe Federatës së Futbollit të Kosovës është sprova e së vërtetës dhe të shohim si do të vendosin dhe kush do ta udhëheqë këtë reprezentacion. Trajneri i kalibrit të Bernard Shalanti, këtij tash për momentin që është i zëvendësues sloven, nuk mendoj që mund të bëj kalibër, o do të zgjedhin ndonjë trajner shqiptar kosovar i cili e njeh mirë Brumin, o le të zgjedhin atë ndonjë emër të madh i cili mund bëj eventualisht ndryshime në reprezentacion, nëse duan të vazhdojnë ashtu siç e nisën para 2-3 vitesh. Këtë zgjedhin ata ato duhet Ismet Munishin ta zgjedhin që ka qef, dhe që është shumë i pranishëm media, o opsioni tjetër me respekt, un kam shumë miq atje, por duhet zgjedhin një trajner nga Shkupi ata sepse i morën Zeko Ramadani, Arden Nuhiu i marrin titujt viteve të fundit. Tre tituj ka me tre skuadra ndryshme Zeko dhe titull me dritën e Gjilanit Ardiani. Unë mendoj se duhet zgjidhet një trajner me autoritet dhe të mund të sjelljat Rashicën e Zhegrova, Anglijës, të luet njëtën qasje edhe me kombëtaren e Kosovës, me reprezentacionin. Se nuk është i njëjti Rashid që luan atje edhe këtu. Nuk është i njëjti Muriqi që luan atje edhe këtu. Do të thosh diçka që ndosht tash me Elif Elmazin te Maqedonia? Sepse kishte ndryshim paraqitja e Napolit me ato të Maqedonisë më herët. Pra them, tani ky është ai i njëjti. Edhe atje unë ndeshja në Jordanin, unë them drejtën minutën e 30 e ndërprerva televizorin. Unë isha prisur me fat që nuk hyn në stadion ta shikoj. Dhe u ktheva. Pastaj unë ja kisha hedhë edhe një sy lojtarëve të tjerë. Edhe kampionatit të Kosovës, edhe në Shqipëri që luajnë, edhe këndeka Kroacie, e keni Mirlin Daku. Po, një herë vetëm ftoi nëse nuk ka lojtar, ke drita lojtar. Përse ti nuk i morë mendeshjen me
Tash bile me Greqin. Me Jordanin, me Greqin. Leje mos e lodh Timuriqin, është i lodhur mo. Dhe duhet me folë edhe me Muriqin, edhe me ata. Ke no, interes... Greqin duhet të regulloj çështjen e tij te klubi. Vllai i thuti, ke interes ti me lutë për Kosovën mo? Apo ai, nuk ke? Se përshtypjet e mija, janë që ai mo... Ai nuk intereson. Serioze. Nuk intereson. Ai shkoi në martesë në një dasëm dhe la ftesën përfaqësuese. S'ka ka probleme më serioze, por mendoj që trajneri mund të zgjidhë gjitha këto. Trajnerin koordinim me Federatën e Kosovës, i ul edhe e bën planin. Kjo do e bëjm. Ky ka mbaruar cikli i tij. Cikli i tij nuk don më të luajë se nuk ka emocione, ka arrit kulminacionin në karrierë, ka bërë lek, kontori i duket vetëm si pushim këtu. Ato lojtarë nuk duan. Trajneri jo i tipit dhe jo i kalibrit Bernard Çallan, që personalisht nuk e kam dëgjuar. Si e bani këtë me lojtarët? Dali që e bën me lojtarët, ato janë super milionera, kanë karriera botërore. Duhet sipas jush. Ato e duan kontorën dhe vdesin në fush. Duhet sipas jush plus edhe një strategji nacionale në federatat respektive, sepse po ju rikujtoj, mos e marr Maqedoninë shembull. Bosnjë. Si u ngrit Bosnjë deri në situatë për kualifikimin evropian dhe botëror? Duke shkuar je i gjashti, kërkon vendin e 5. Ta kesh një amator në grup që ta nisish kualifikimet me 6 pikë, kushtimisht thënë. Gjitu i katërti që të marrësh 12 pikë. Kualifikimi i Maqedonisë nuk ka vetëm historinë e balotazhit. Po unë gjitë një vazo më lart, kushtimisht thënë 13 dopta. Këto janë 12 pikë, jo 18 pikë. 6-3, po i fitove kushtimisht pas patën. Dhe kjo të futat këtu sikur po e kërkojnë me shpejtësi, po si do hysh nga vazoja 5 to vlla të kërkosh kualifikimin në çdo atë që bënte Maqedonia të kaluarën. Çdo cikël këtë vit ne kërkojmë kualifikim, edhe sërish dëshpërim pas 4 ndeshjeve. Presioni është shumë i madh. Po ti se bën vetvetiu presion. Unë për mendimin tim, të më jep mua në dorë pritshmëri artificiale. Vendin e 4 dua me në grup. Kët cikël. Që të kaloj një vazo më lart. Të kem të afroj futbolist të ri. Lichtensteinin dhe një tjetër që të marrë 12 pik, po Befasova një, i marrë 16 pik, 15 pik. Nora, në zemër Shqipëria këte ka shfrytzuar maksimalisht, se Shqipëria për momentin radhitet në ato shtete në vazën e 3 dhe të 4. Shqipëria shumicën e pikve që i ka fituar, tash i ka fituar me San Marinën dhe me Andorën, edhe Hungarinë bëri mirë dy ndeshje i fitoj. Por me zatë, dështoj në atë ndeshje më të rëndësishme kundër reprezentacionit Polonisë dhe Anglisë, e Kosova është diçka krejtë ndryshe. Tafoj shfrytzuan vazon e huqën totalisht me trajnerët, sepse thamë, Panucci dhe Reja... Nuk mund t'jenë pasuës. Dëshprim. Dhe tashit çka siel këtu, të del një broja që siel me dy lëvizje 6 pik, dhe ti nuk bindësh të japësh shansë qoftë për t'ja përforcuar pozicionin e ti në vendin ku luan ai. Lojtari Chelsea-t i beson Southampton, Chelsea nuk e shet, e mban kartonin e ti, dhe ti shkon, po edhe unë kisha qenë i nënçmuar dhe çdo kush tjetër, që avash o vlla, nuk është se bëjnë tjerët gola dhe unë do pres, që është krejt normale. Ti ke problem golin, ky futët jep gol, ti në Angli e nënçmon. Ligën më të fortë në botë. Premier League jep gola. Qa ka lidhje sa vite ka ai? Nëse mosha e ti vetë the, nëse mosha e brojës është problem, atëherë problemi më i madh është mosha e rejes. Dhe ndoshta distanca e tyre dyve në moshë bën problemin më të madh. Mos marrveshje që i kanë. Problem ka ata, na? S'ke fjalë, nuk shumë serioz. Duhet të ulën në tavolinë sepse një analist serioze kërkon. Ka, si duket, probleme edhe te kombëtarja Shqipërisë. Edhe presidenti aty është më 4 mandate, sa i ka ajo, që është një, ndoshta duhet një refresh, duke fillu prej presidencës dhe më tutje, me trajnerë, me... Po, aty është problemë, vëlla, se nuk punon askush për të krijuar në një... Se kom pas mundësi, unë t'i shof ato edhe si punojnë, edhe si mirë me gjenë... Fatom, e të ndërpres për momentin Transfermarkt, faqja specializuar e futbolit, dhe tash e shkrova në të lexoj, Eduardo Rea për momentin është seleksionuesi më i moshuar i gjitha kombëtarëve botërore. Po flasim për një raritet tash. Dhe nëse me sa e shok edhe në nivel skuadrash. Pas ti është trajneri Santosit, Jesualdo Ferreira, 73 vjeç, Oscar Tavares i Uruguay, 73 vjeç, Yuri Semin i Lokomotiv Moskov. Ky Tavares ishte ai që thënë në botë. Po. Ky që ta foi merr vendin e parë në botë këtu në Shqipëri. Po. Po çka kemo? Dhe jo vetëm në nivel reprezentacionesh, në nivel klubesh dhe reprezentacionesh. Tamam, si duket ajo është arsyeja që mbahet. Po le ta mbajnë, va super, super. Dhe ndërkohë shahen djemt që luajnë për Maqedoninë, pak jemi pak në siklet ne. Çat bëjmë ne, çat zgjedhim. Jemi tradhtar apo jo? Jo, asnjëherë.
Asë si. Kom pas rastin, i kom qu ca quna, kom qenë si ndërmjetësus për kombëtarët e reja Qipërisë, i merë një ndeshje edhe ma mbaron të ma beti. Edhe aty u pëta prekë shumë, se ata i humë një shansën edhe këtu, atje nuk i merë një. U bëje dëmë? U bëje dëmë, fatkisht. Tani kush më pyetë të rrini këtu luni për kombëtarën këtu. Do shitësh o vëlla, do bësh edhe karrierë? Do lush, po ke kualitet, po do futesh edhe kombëtarën e madhe. Do meritosh me punën pa të... Pa problem. Nëse e shojmë ashtu faton atëherë edhe ne gazetarët dhe gjithë faktikisht që jetojmë këtë shtet. Prej ku shehim, unë personalisht, për shembull jam i punësuar në televizion shtetëror. Atëherë çfarë bëj? Të marr, të shkojnë në Kosovë ose në Shqipëri të punoj gazetari. Dhe shtën nga smova me një gjë po stafë. Mirë, për ta mbyllur Ertan, ankohemi këtu, s'kemi studio, s'kemi debate, s'kemi qëra për të nxjerrë problemet dhe kemi sukses. Një Shqipëri 10 emisione, Kosova një ashtu. Kosova gjithashtu një trajner raritet botëror, më mirë, mirë jemi këtu, të thash me... Nuk kemi keq, kur ti bëjmë gjitha... Më mirë, më pak fore, rethanet, më shumë punë, më pak... Si duket individualisht, kemi shumë kualitet. Këtë e dëshmojnë edhe djemë që luajnë prej Maqedonisë në ligën e Shqipërisë, se cili nga ato është lojtari më i mirë i ndeshjes. Më thamë bra, më ngacmoj një gazetar në lidhje direkte dhe kampionati jonë më i fort, është mirë, me ndymi ytë, ka veçaq. Jo, po më thuj, ne e kemi përforcu. Qa të themë ti, lojtarët që nuk gjenin, nuk do atë përmend, emra tani, kanë respektuar, kanë merituar ata tjenë edhe të Shkëndija dhe të Shkupi, por realisht, disa prej tyre nuk gjenin vend këtu të ne, dhe po luftojnë për titull atje, tamam, ngritja e performancës ka shumë gjëra hile, por sido që të jetë, ne në moment të fundit, apo dy ditë për para të bëj ftesë, ne mbrinëm në fund këti emisioni, të falendroj Ertan për gatishmërinë, kësaj radhe pak ekstra. Nuk është problem, të kam thënë disa herë, ne jemi këtu, është edhe fat që jetojmë afër, dhe mjafton një orë më herë dhe më kejnë emision. Orë të gjej për 5 minuta, po ta po të falendroj. Faleminderit edhe ty, Fatan, për ftesën, gjithmonë kënaqësi. Faleminderit juve shikues të nderuar, keni qëndruar bashkë me ne në këtë emision, kemi folur për sukseset dhe mos sukseset e ekipeve përfaqësuese Maqedoni, Shqipëri, Kosovë në qendër të vëmendjes. Natyrisht kanë janë futur pak aty mes edhe Gjermani, Portugali, Mourinho e gjëra të tilla, por gjithë kjo në interes të asaj që ndodh në sportin ton. Urojt keni një javë sa më të mbar për të rikthyer bashkë, të takohemi të hënën e ardhshme në të njëjtën kohë, në të njëjtën vend. Natën e mirë nga unë.